fëmijë dhe nuk mund të jem cool në të njëjtën kohë. Kjo është një dëshmi e pasur që ju mund ta bëni. Që bëj unë? Një kostum super të thjesht, sportiv, por njëkohësisht nuk e humb veten gjatë mëmësisë. Kjo këmishë e bardhë e bën këtë kostum sportiv që të mund ta veshësh edhe më larg se sa kafja largje. Prandaj dashuroj kostume sportive të Arnezës sepse janë oversize dhe më lejojnë që të luaj me kombinime të ndryshme. Duke futur detaje shtesë, unë e bëj të njëjtin kostum sportiv në diçka më e. Ajo çfarë ju duhet të bëni është të luani me detaje të vogla. Ishte një t-shirt poshtë të bardhë, i jep komplet një dimension tjetër outfitit dhe e bën atë të duket akoma dhe më bukur. Në rast do të luajmë me stilin e shamis dhe unë kam vendosur këtë shallin e vogël, formrriete që është pothuajse e njëjtin ngjyrë me kostumin. Harrojmë që edhe syzet do bëjnë diferencën e tyre. Duket sikur ky kostum është bërë posaçërisht për ty dhe këtë nuk mund ta vesh dot askush tjetër, edhe pse mund të kesh të njëjtë. Po t'ju tregoj një sekret tani. Doni dilni për shkak për dreka për darka me një shoqë, nëse të tjerët janë mësuar që kostumet sportive ti kombinojnë me xhup, ti do bësh ndryshe, do përdorësh një xhaketë klasike. Unë kam zgjedhur që sot ta kombinoj me ngjyrën e zezë. Keni pastaj super gold. Kjo është mënyra e tretë si unë do ta kombinoja një kostum sportiv që mos të dukem asnjëherë si të tjerët.